edhe më pas, pas emigracit, do të vjen grupi folklorik Shpëtimi nga Kosova Lindore, nga shteti i Medvegjës me këngë për dëshmorin Alban Ajeti. Shqiptari është një zorki Shqipës Të mbuj një studenti Me vdekësi me le Do t'alvajna jeti është një zorki Shqipës Të mbuj një studenti Me vdekësi me le Do t'alvajna jeti Histori